Fronti opozitari përbër nga Levizia Vetëvendosje, Aleansa për Armërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën janë të vendosura në kërkesat e tyre. Këto parti pozotohen se nuk do të lejojnë funksionimin e rregullt të institucioneve derisa kryeministri i Kosovës Isa Mustafa nuk e tërheqë në nënshkrimin nga marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Sekretari i përgjithshëm i Levizjes Vetëvendosje Dardan Molliçaj ka deklaruar për Tribuna Channel se nuk ka kuptim të vazhdoj funksionimi i rregullt të institucioneve të Republikës së Kosovës derisa është rrezikuar shteti i Kosovës. Për këtë arsye ai thotë se kanë vendosur që të bojkotojnë mbledhjet e kryesisë së kuvendit, por në të njëjtën kohë nuk do të lejojnë zhvillimin e seancave plenare në kuvendin e Kosovës. Ne jemi të vendosur dhe unik që nuk mund të ketë vazhdim të seancave të kuvendit të Kosovës derisa nuk ka një deklarim publik të qeverisë Kosovës që tërhiqet nga këto marrëveshje, përkatësisht tërhiqet në shkrimin nga këto marrëveshje. Po ashtu, ne nuk marrim pjesë më në mbledhjet e kryesisë së kuvendit, për shkak se ne nuk konsiderojmë që ka më hapësirë dhe mundësi për të përcaktuar agenda, se agenda kryesore është ai pranon marrëveshjet ose jo. Ne kemi vendosur mos me pranuar këto marrëveshje. Molliçaj thotë se në rast se qeveria bashkë me kryetarin e kuvendit vendosin që të përdorin policinë dhe dhunën policore për të shtypur opozitën, atëherë kjo do të ishte një sinjal i keq për Kosovën, i cili do të çonte në një përshkallëzim të situatës dhe do të krijonte një situatë të tensionuar dhe të paqëndrueshme në Kosovë. Qeveria duhet ta mendojë seriozisht se po ballafaqohet me një numër të madh njerëzve që po ndështojnë, me opozitën unike për herë të parë në Kosovë dhe me reflektu për ndryshe çdo veprim i saj dhunshëm, i njanshëm, do ta rrezikon të situatën në Kosovë. E në anën tjetër, antari kryesisë AAK-s Muharrem Nitaj thotë se kryeministri Mustafa dhe partnerët e mazhorancës parlamentare e kanë para vetës një kërkesë konkrete lidhur me marrëveshjet që i ka kundërshtuar opozita. Ata duhet të reflektojnë dhe të shohin se cila është rrugëzgjidhja. Bllokimi i kuvendit nuk është qëllim në veti i opozitës, ka një çështje prioritare që duhet të zgjidhet. E mandejtë procedohen të gjitha gjërat normale në komisione dhe në seancë plenare. Është paralajmëruar se kuvendi do të merret me çështje që lidhen me liberalizimin e vizave. Ne nuk kemi asgjë kundër liberalizimit, por drejtuesit e këtij vendi nuk duhet të bëjnë lojra politike. Fillimisht sipas Nitajt duhet të zgjidhen aspektet e kundërshtueshme të marrëveshjeve e mandejtë procedojnë me letrat e liberalizimit.